Brother, long situata, i futa shpejt në rresht, ec tu te tata, njonit thyj llafe, tjetrit qesi kafe, tu u marr me gocat, çunat hoqa qafe. Sillu nëpër shpi, me krevatin bona nomin, pa pritur pa kujtu, aty gjeta gonin. Ishte më i forti, dhurat bra nga qielli. Sa ditë ke pishina, fap ditë e dielli. Po i ditë bukur, u hap dera Vodafonit, u përmend Llaqi nga zëri Ledionit. Hajde Llaqi, hajde, u fut shpejt te xhepi, Llaqi budallefa, hop, ra te grepi. Fillim ky Llaqi, hyri me i zep, veç kur e gradoj plako 180, më thoshte jo më tull, tull, tull e djegme, para fabrikat, tjegull e pjekme. Pëlqe? Shumë bukur tashi. Kush e ka këtë? Te Kjo e ka mirë, pra. Po. Se prandaj jam unë, tregoj unë kush jam. Tani do vish në refren ti. Pa pritur. Dale, për tashi, Ama tash po, tu do çfarë bëm ne? Se do ta gjejmë melodinë, do ta shohim. Po e futëm ose ta bëjmë vetëm me dy. Ja, do ta bëni të dy. Nuk kam unë këtë. Më mirë. Kupton? Pastaj te versi i dytë mund të futesh edhe ti të reposh një gjë. Nëse e bëjmë dot. Kjo është e bukur. A të pëlqen kjo? Po për ty normal fiks tull është, tull e vjen. A do pse do? Po ti po i them vetes tull pa ç'do më. Për rregull po përgjigjen e gjë. Ke refrenin tash te refreni, po pripa te refreni do Do provosh ta bësh një strof. Do provosh ta bësh një strof rap. Po. Tani. Ë?